Përshëndetje, Ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë përmendi një sër vendimesh që kanë thelb zhvillimi ekonomik dhe investimesh qoftë vendase, qoftë të huaja. Sot Këshilli i Ministrave kaloi një vendim që ka formën e draft ligjit për në parlament së shpejti, që ka të bëjë me teknoparqet për qytetarët dhe për gjithë si përmarrjen e interesuar. Duhet të shpjegoj që drafti i ligjit jep mundësi bizneseve të informacion teknologjisë dhe start-upeve në të gjithë le të themi sferën e inovacionit që të krijojnë sipërmarrjet e tyre pa taksa dhe të mbështetura nga buxheti i shtetit aty ku mundet. Është një koncept në vazhdim i parqeve teknologjike dhe ekonomike dhe ndërkohë është në themel të atij revolucionit digital që kryeministri dhe qeveria ka filluar përpara 3 viteve dhe e konceptojmë si faza e dytë e këtij zhvillimi. Duat ju kujtoj që vjen në kohën e dur si draft ligj dhe jam i bindur që parlamenti do ta mbështesë një zëri ndoshta në të gjitha krahat e vet. I referohemi dhe asaj statistike që ka dalë kohët e fundit që furnizon gjithë atë sukses të këtij revolucioni digital dhe IT, që vendet e punës në IT janë gati 40% të rritura në raport me gati 2 vite më parë. Në të kohë, ka dhe disa vendime që kanë të bëjnë me rindërtimin, në themel shkojnë tek ndërtimi i pallateve në kurbin, i hapësirave publike në funksion të të gjithë ndërtimeve që kemi bërë në teren, në disa bashki, dhe për te i kësaj dhe shumë institucione publike që tashmë kanë filluar të marrin financim, institucione publike të dëmtuara nga tërmeti, që tregon që kemi kaluar edhe këtu në një fazë tjetër. Jemi marrë me qytetarët, me shtëpi individuale, me pallatet, pra me ndërtimet kolektive, me shkollat, me kopshtet, me spitalet, dhe tashmë me institucionet publike. Duhet të ndaj me qytetarët dhe me gjithë ata që janë të interesuar që procesi i rindërtimit ngelet procesi në themel më social në shumë vite dhe më i hapuri në raport me gjithë investimet publike të bëra ndonjëherë janë përfshirë nga aja tek zhëja në këtë proces 352 kompani. 352 kompani, nga të cilat më shumë se 90% e tyre janë kompani me eksperiencë mbi 10 vjeçare. Faleminderit. Zotja Meta, Raziela Myslimaj nga MCN Televizion. Zotja Meta, unë jam në fakt një përdoruese makinës, që kohët e fundit e kam lënë makinën për shkak të rritjes së çmimit të naftës dhe jam detyruar të lëviz me autobus pavarësisht të distancave, por në fakt kjo sindroma e kursimit të naftës ka prekur edhe autobusat pasi nuk ndezin kondicionerat pikërisht për të kursyer naftë. Pyetja ime është ju me çfarë keni ardhur në punë sot? E keni kufizuar lëvizjen me makinë për të kursyer naftën duke u përgjigjur thirrjes së qeverisë? Faleminderit. Nëse keni interes për çfarë bëjnë qytetarët, unë dua të ndaj me ju, po unë dua të ndaj me ju që qeveria ka menduar përpara disa muajsh për ato paketa që sot janë publike dhe në funksion dhe sigurisht që nëse unë ju them ju në të vërtetë të gjithë gjës që Shqipëria e ka inflacionin 6.2% më pak se i gjithë rajoni. Kjo ka të bëjë pikërisht me subvencionimin, me mbështetjen që i ka dhënë qeveria qoftë në paketën e asaj që ne e quajmë në mbështetje të ardhurave, qoftë në atë paket të subvencionimit të energjisë. Ju ftoj edhe e vlerësoj dhe pyetjen, ju ftoj ta shikoni gjithë statistikën e inflacionit në rajon. Shqipëria është 6.2, Bosnia është 13, asnjë nga vendet nuk e afrohet te 6.2-shi. Kur pyesin dhe specialistët për te i nesh, dhe cila është arsyeja, automatikisht shkohet tek paketa e mbështetjes në energji edhe në atë që ne i quajmë në furnizim të ardhurave të qytetarve me më shumë nevoj. Është një krizë globale, fatkeqësisht, që ka gjenezën në
Ukrainë me invazionin rus të Ukrainës, si që shikoni globalisht diskutimi është si të sigurohen rrugët e furnizimit, qoftë ushqimeve, qoftë gazit, qoftë naftës, etj. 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 Dhe sigurisht që po, në këtë fazë ku gjithë kriza ndërkombëtare energjisë dhe jo vetëm e preson tregun, ne jemi treg i hapur dhe kemi dhe konsekuencat e gjitha kësaj krize që po ta dëgjoni dhe jam i bindur që ju e ndiqni, është një krizë që nuk është se pushon sot. Është një krizë që nuk i dihet fundi dhe sigurisht që qeveria mbi të gjitha është e përgatitur që hap pas hapi të marrë masat e dhura. Faleminderit. Lucy përgjigje nga Fox News. A ka qeveria një plan konkret se kur do të mundet të pushoj se ekzistuari bordi i përcaktimit të çmimeve dhe tregu ekonomik të mund të përcaktoj vetë çmimin e produkteve? Qeveria punon çdo ditë, madje sot morëm një seri detyrash. Nëse unë do hapja bllokun tim, janë mbi 20 e ca detyra që kryeministri dha për gjithë kabinetin në raport me ndjekjen, përballimin edhe hartimin e politikave dhe instrumentave për përballimin e krizës, siç u referova dhe te pyetja më parë, është një krizë e shkaktuar nga njeriu dhe pra nga invazioni rus dhe bllokimi i rrugëve të furnizimit dhe sigurisht që qeveria do vazhdoj të përdori të gjitha instrumentat e duhur, qoftë dhe inovativ, e theksoj, që të frenoj rritjet abuzive të çmimeve. Çdo instrument që funksionon për të monitoruar dhe frenuar me instrumentat e tregut dhe ato që ka administrata apo shteti në të rësi, që të mos ketë abuzime të çmimeve, të gjitha do vazhdojnë të funksionojnë. Medej, Klevin Muga, 2CNN. Me rritjen e çmimit të naftës, është rritur dhe përfitimi i qeverisë nga TVSH-ja. Konkretisht, sot për çdo liter naftë, që shitet me 258 lek në treg, qeveria shqiptare merr nga TVSH-ja 51.6 lek, argëton, nga 36 lek që argëton dhe më para. A ka menduar qeveria që të reduktoj të paktën TVSH-n, nëse ka seriozisht këtë pjesën për uljen e çmimit të naftës? Faleminderit. Faleminderit për pyetjen, është pyetje e përsëritur dhe me të drejtë. Praktikisht unë do ta shpjegoj, ndjes se nuk desha dhe që të ishim kaq gjatë në këtë podium, por meriton përgjigje. E para dhe mbi të gjitha, konsekuenca e inflacionit në themel në të gjithë botën, po ta shofësh, është ajo që dëmton, pra inflacionit dëmton të ardhurat e qytetarëve. Dhe asaj që ju i referoheni, që janë referuar dhe në parlament, që ka të ardhurat nga TVSH-ja, që është le të themi fenomen teknik, po e quaj senjorazhit, po për qytetarët do ta theksoj që për një moment të kufizuarve, se duhet ta dini, ka një reflektim te të ardhurat e buxhetit. Risku gjithmonë dhe prandaj kryeministri dhe edhe qeveria i ri në kokë kësaj pune është që inflacioni dhe çmimet e fusin ekonominë në një qertull negativ më vonë. E para, e dyta, të gjitha të ardhurat shtes duhet të gjykohen në hapsirën e një viti, se jemi vetëm 3 muaj. Ne nuk e dim, ne parashikojmë, por nuk e dim sakt çfarë do të ndodhi me ekonominë per se. Kështu që po, ne jemi të përgatitur që buxheti i shtetit të përballojë të gjitha detyrimet që ka, pikë së pari, me pensionistët, së dyti me të gjithë subvencionet që ne japim grupeve sociale, edhe ato që kemi rritur, dhe mos harroni që në 3 vjetet e fundit paketa sociale është e pakrahasueshme, e lartë, e maturuar, e vëmendshme në raport me 30 vite të tjera. Dhe po, ne do t'i vazhdojmë t'i furnizojmë të gjitha angazhimet tona sociale në raport me shtresat në nevojë dhe përtej, po dëshët ju dhe në të ardhmen, nëse do t'ishte nevoja, me paketa për fermerët apo për peshkatarët apo për le të themi kategori dhe grupe që kanë kombinim qoftë social, qoftë zhvillimi. Faleminderit.